Të dashur shqiptar, fjalori Aleksandriz ka ruajtur kuptimin e fjalve Ilire. Ky është lajmi më tronditës që keni dëgjuar në jetën tuaj. Autorët helen kanë ruajtur kuptimin e fjalve në ilirisht. Prandaj ka mbijetuar gjuha shqipe. Kjo është arsyeja. Pa bibliotekën e Aleksandrisë, gjuha ilire do ishte zhdukur komplet. Dhe këtë e dim ne nga fjala vlla, që në fjalorin e Aleksandrisë është bra, pastaj është kthyer në vllamis në gjuhën helene, vllam në shqip. Ky ka qenë zbulimi i parë tronditës, ndërsa zbulimi i tronditës sot është për detin, në fjalorin e Aleksandrisë, thalasa, deti, është ajo që jep gji. Në shqip i thohet vajë. Pra fjala det do thot ajo që jep gji, dhe është origjina e fjalës dalmat, ajo që jep gji. Ishte fis Iliro-Helen, dalmatët. Kjo është për te imaginatës njerëzore. Në ilirisht, ishte me një bashtinglore të zëshme të paspiruar dë, gjithmonë, një store, në helenisht, me bashtinglore të aspiruar të pazëshme thë. Kjo është për të qarë, por nuk do qajmë. Ky është një moment shumë serios. Në vitin 2004, unë botoj falas fjallor në gjuve indoropiane dhe unë them që fjalla det është një lloj si fjala dalmat dhe dele. Fjala dalmat dhe dele përkon me fjalën helene, thele, që tani shqiptohet thili, dhe do të thot me dhën gji. Pra, thëja një histori është gjithmonë dë në shqip dhe në ilirisht. Është origjina e fjalës dele dhe dalmat, po ashtu dhe origjina e fjalës djal. Pra, dë është në ilirisht dhe shqip, thë është në helenisht. Ky është zbulimi im. E kam bërë këtë zbulim me një herë mbas studimeve të mia. Thjesht duke krahasuar fjalët helene dhe shqipe, përkimet e tyre identike. Pra, unë kam zbuluar ligjet fonetike të helenishtes dhe të shqipes. Pastaj, kjo u harrua, dhe në vitin 2009 botohet në internet fjalori i Aleksandrisë. Dhe shikoni se çfarë thuhet atje, fjalë për fjalë. Thetis është mamaja e Akilit, perëndia e detit, e cila ndryshonte formën e saj gjithmonë. Ka dhe kuptimin thalasa, pra me thë. Është e njëjta fjalë. Është ajo që jep gji, dhe në fjalorin e Aleksandrisë shpjegohet kështu, fjalë për fjalë. Hë dhe aute, legëtaj, të thus. Dhe do thot, ajo vetë quhet pethus në greqisht. Pra, thetis dhe me metatez, të thys. Ky është shpjegimi i fjalorit të Aleksandrisë. Pastaj, në të njëjtën fjalor, thuhet që Thetis është ajo që jep gji, ose thelo. Shikoni në ekran me vëmendje. Ka dhe kuptimin tethe, që do thot gjyshe. Ja, ky është shpjegimi fjalorit të Aleksandrisë. Thelo do të thot tethe dhe tethus. Tethe është gjyshe, ndërsa thelo është vaja, ajo që jep gji. Pra, në fjalorin e Aleksandrisë, bëhet i njëti pohim me zbulimin tim. Kjo është e frikshme. Pra, fjala gji, fjala det, ka kuptimin ajo që ushqen, ajo që jep gji.
Por historia nuk mbaron me kaq. Këtu mund të gjeni të plot mitin e Thetis, që është një nereid, që do të thot njëri. Nereid ka kuptimin ajo që jep fuqi perëndis së diellit. Duhet ta shikoni edhe filmin për qytetin Nerik, qytetin Ilir në Azinë e Vogël. Inara ishte perëndia që jep fuqi perëndis së diellit gjatë dimrit, kur ai humbet fuqinë. Pra fjala njeri vjen nga perëndia Ilire Hitite Inara, fuqia e Zotit. Dhe Thetis është pikërisht vajza e Nereidave, ose perëndive të detit. Pra Inara ishte gjithashtu edhe perëndie ujit, perëndie detit, dhe është pik për pik shpjegimi i emrit të Afroditës. Pra Inara ndryshe quhej dhe Afrodita, ajo që ecte mbi det. Pra Thetis ishte një nereid, ishte perëndia që vjen nga deti, dhe fjalë për fjalë në helenisht shpjegimi i emrit të saj ishte Halosydne. Dhe Halosydne në greqisht në lasht kishte kuptimin ajo që është ushqyer nga deti. Fjalë për fjalë. Pra, fjala Thetis ka kuptim ajo që të ushqen, nëna që të ushqen, dhe gjithmonë tregohe e ulur në një koltuk të madh dhe me një fëmijë të vogël që quhet Triton ose Poseidoni i vogël. Kjo ishte Thetis, perëndia e detit që ushqen Poseidonin. E shikoni apo jo? Pra, nuk është kjo madhështore? Emri Thetisit nuk ka patur kuptim në greqisht. Ishte një perëndi, emri së cilës nuk kuptohej nga grekët e lashtë. Kjo kuptohet vetëm me gjuhën shqipe, me emrin Dalmat, me emrin Det, me emrin Dele, me emrin Djal. Pra, thëja një histore Helene është bërë dë në ilirisht. Pra, gjuha shqipe dhe gjuha Helene janë më shumë se sa motra. Janë akoma dhe sot dialekte, dhe kjo kuptohet vetëm me fjalorin e Hezikiusit në Aleksandri. Ky është filmi më i bujshëm, më spektakolar. Që ajo që kam thënë unë në vitin 2004, është thënë më herët në shekullin e 6 në Aleksandri. Thalasa, deti, etimologjia e të cilit nuk është zbuluar deri më sot, është shpjeguar në fjalorin e Aleksandris, është ajo që të ushqen, deti, është femër. Forma mashkullore është Thetis. Argumenti përfundimtar që kam të drejtë është kjo. Në gjuhën helene, Thejos i thonë gjagjajt, Theja ishte Tezja, që t'i jep gji. Nëna e dytë, kur nëna nuk ishte gji, i jep një fëmijën Tezës. Nëna që të adopton. Tethe i thonë gjyshes. Sepse edhe gjyshet kishin gji që ta dini ju. E dini pse? Sepse vajzat, ilire, mbeteshin shtatzën shumë herët. Pra një gjyshe mund kishte gji. Pra në qovë se vajza martohen moshën 13-14 vjeç, gjyshja i bindet ishte rreth të 20-ave, madje edhe më herët, dhe mund kishte fëmi. Pra gjyshja gjithashtu kishte fëmi dhe jep të gji. Pra ndaj e ka emrin ajo që jep gji, gjyshja në helenisht. Të gjitha përkojnë me fjallën shqipe, dele, ajo që jep gji, djal, a i që pi gji, dalmat, emri fisit i lirë të dalmatve. Kjo është arsyeja që delmion është emër për këdhelës në helenisht. Është fjalë helene. I lirët flisni një dialekt helen. Këtë kam provuar unë. Nuk pas ka patur pushtim të iliris nga helenët. Të dy grupet rridhin nga njëta gjuhë. Janë gjuhë motra indoeuropiane, ilirishtja dhe helenishtja. Dhe kjo është provuar në fjalorin e Aleksandris në shekullin e 6 të erëson.
Pra mua më duke vetja si gjeni. Tani, unë duhet të hidhërohem që zbulimi im është bërë në shekullin e 6 të erës sonë. Përkundrazi, jam shumë i gëzuar. Kjo tregon që kam të drejtë. Zbulimet e mia unë i kam bërë me kompjuter. Prandaj zbulimet e mia janë më të sakta se zbulimet e bërë nga të gjithë. Shkencëtarët më të shquar austriak, gjerman, francez, italian. Por gjë më e çuditshme është se asnjë grek nuk ka bërë asnjë zbulim që me çlirimin e Greqisë, sepse Greqia është kthyer në një vend fanatik ortodox. Në fakt, bibliotekën e Aleksandrisë kanë ndjekur fanatikët grek. Ata e kanë ndjekur. Dhe këto që kemi ne sot, këta janë përkthime të bibliotekës së Aleksandrisë, jo origjinali që ta dini ju. Këta janë të gjitha përkthime që u bën në arabisht dhe në shekullin e 15 nga arabishtja janë përkthyer në italisht. Të gjitha këto nuk janë originalet greke. Grekët vetë kanë ndjekur të gjithë dokumentat pagan. Deri këtu të çon fanatizmi. Kanë shkatruar të gjithë dialektet e lashta helene, 12 që ishin gjuhë të veçanta, grekët fanatik ortodoks. Kriminel. Këta kriminel vazhdojnë të udhëheqin Greqinë dhe sot. Kisha është armiku më i madh i gjuhës greke, jo i gjuhës shqipe, po i gjuhës të tyre, dhe ata kanë shkatruar gjuhën e Caconias, gjuhën e Spartës, gjuhën e greqishtes pontike, ata e kanë shkatruar vetë, nuk ka asnjë foles më. Këto gjuhë janë të vdekura. Minoritarët nuk e dinë që ata janë në radhë për të shkatruar, po u lidhen me Greqinë. Greqia është një vend ortodoks, i neveritshëm. Greqia duhet të zgjohet dhe këtë revolucion që kam nisur unë në Shqipëri, ky do përhapet në Greqi. Ky është fillimi. Puna ime është një punë e jashtëzakonshme. Grekët do të zgjohen. Rilindja e vërtetë e Greqisë fillon në shekullin e 21 me botimin tim të fjalorit të gjuhëve indoeuropiane në vitin 2004. Ky është një revolucion që do përfshi Greqinë tërë. Shqiptarët akoma janë të fjetur, por ky zbulim është madhështor, tregon që gjuha helene dhe gjuha ilire kanë qenë dhe janë akoma dhe sot dialekte. Ju falënderit shumë për vëmendjen, të dashur shqiptar, dhe mirupafshim në filma të tjerë shkencor. Është zbulim madhështor. Deti është ajo që të jep gji. Mirupafshim.